Në zonës përshëndetje, tema e sot më është qëndrimet dhe sjelljet e përshtatshme gjatë të dëgjuarit. Do shohim konkretisht që procesi i të dëgjuarit nuk është një proces thjesht të dëgjojmë, por shumë më tepër se kaq. Gjithashtu ç'është një dëgjues i mirë, cilat janë veprimet që ne mund kryem pas një dëgjimi të mirë, etj. Le të përkufizojmë të dëgjuarit si një proces të rëndësishëm në komunikim. Në situata të ndryshme të komunikimit, kemi dy elemente të rëndësishëm. Kemi dhënësin dhe marrësin. Por dihet gjithashtu që ky raport dhënës dhe marrës ndryshon. Pra, unë në këtë moment jam një dhënëse e mesazhit, por në një moment tjetër mund kthehem në marrës të mesazhit. Do ndalemi konkretisht në marrësin e mesazhit, tek personi që dëgjon. Ç'është të dëgjuarit? Të dëgjuarit është një aftësi e rëndësishme në të gjitha fushat e jetës, në marrëdhëniet tona personale, në shkollë, në komunikimet tona të përditshme e tjerë. Pavarësisht nga mënyra si ne përfshihemi në komunikim, siç e thash dhe më sipër, të dëgjuarit nuk është thjesht të kapim tinguj dhe fjalë nga marrës, nga dhënësi i mesazhit, por është shumë më tepër se kaq. Ai është një proces, pra të dëgjuarit është një proces me anë të cilit ne përfshihemi duke kuptuar materialin që dëgjojmë, duke vlerësuar atë dhe duke reaguar rreth pyetjeve rreth këtij materiali. Të dëgjuarit duhet të jetë një dëgjuar efektiv. Ç'është të dëgjuarit efektiv? Është një teknikë dëgjimi ose komunikimi që kërkon pa tjetër që dëgjuesi të reagoj ndaj fjallëve të folësit. Reagon duke përmbledhur atë që ka dëgjuar, duke pyetur rreth këtij materiali, apo duke konfirmuar atë që ka dëgjuar. Dhe njëkohësisht nuk harrojmë që çdo dëgjues duhet të shprehë dhe mirë kuptim ndaj asaj që dëgjon. Do thotë që të jetë mirë kuptues ndaj materialit apo këndvështrimit të folësit, të autorit. Si mund të jesh një dëgjues i mirë? Ose, çfarë bën një dëgjues i mirë? Një dëgjues i mirë dëgjon dhe identifikon fjalët që i drejtojnë atij. Pra jo thjesht kap tinguj dhe fjalë, por i dëgjon mirë dhe i identifikon ato. Së dyti, një dëgjues i mirë e kupton mirë mesazhin e fjalëve ose të njësive ligjërimore. Së treti, e vlerëson në mënyrë kritike mesazhin. Mund të ndërtoj pyetje rreth këtij materiali që ka dëgjuar me të folur apo audio e tjerë. Tjetër, kujton atë që i është thënë, duke e perifrazuar, duke e përmbledhur e tjerë. Dhe njëkohësisht, përgjigjet verbalisht ose jo verbalisht rreth pyetjeve të cilat u drejtohen nga të tjerë. Po si mund të jemi dëgjues të mirë? Cilat janë veprimet që ne duhet të ndjekim, të zbatojmë për të qenë dëgjues të mirë? Kur jemi dëgjues të mirë, ne e tregojmë këtë gjë me disa shenja tona, që mund të jenë shenja verbale ose shenja jo verbale. Shenja verbale, çfarë bën një dëgjues i mirë? Ai kujton, pyet, përmbledh, etj. Etj. Pra këto janë shenja verbale të komunikimit. Dhe shenja jo verbale, fare mirë ne kuptojmë kur një dëgjues po na ndjek me vëmendje. Pse çfarë bën ai? Buzëqesh, tjetër tund kokën, mund të pulit syt her pas here, mund të shmang për shpërqendrimin. Si e shmang shpërqendrimin? Kur dikush tjetër i flet, ai nuk i kushton rëndësi fjalëve që personi po i flet. Dhe me njëherë unë si folës e kuptoj që kam përballë një dëgjues të mirë. Këtu duhet të shtoj që kur jemi dëgjues të mirë, njëkohësisht ne jemi dhe mbajtës të mirë të shënimeve. Dhe këto dy procese, të dëgjuarit dhe mbajtja e shënimeve, ecin paralelisht me njëra tjetrën. Puna me shënimet, pra mbajtja e shënimeve, duhet theksuar që na e lehtëson punën tjetër që ne bëjmë rreth një materiali që kemi dëgjuar. Pasi nuk duhet
të kryem një pun tjetër të dyfisht për përpunimin e këtij materiali, ndërkohë kemi shënimet përpara dhe mbi bazën e tyre ne mund ta përpunojmë atë material. Cilat janë disa nga sjelljet ose veprimet që lidhen me të dëgjuarin? Unë kam darë në dy momente të dëgjuarin, para dhe gjatë të dëgjuarit, pra kur ne jemi duke u përgatitur për të dëgjuar një mesazh të caktuar, ose gjatë të dëgjuarit, pra në procesin që ne po e dëgjojmë materialin. Dhe së dyti, pas të dëgjuarit, që kuptohet janë reagimet tona me pyetje, me përmbledhje, me argumente e tjerë. Para dhe gjatë të dëgjuarit, kuptohet që së pari ne do përgatitim një terren sa më të përshtatshëm për një dëgjim të mirë. Përgatitja e terrenit ka të bëjë dhe me përgatitjen tonë shpirtërore. Do ta dëgjojmë materialin kur ne jemi të përgatitur edhe shpirtërisht në mënyrë që nga ky material të mos na shpëtojë gjë, pra të kapim gjërat e rëndësishme. Së dyti, e përzjedhim informacionin e dëgjuar. Ne mund përmbledhim konceptet të ndryshme, fakte, mund të kemi mbajtur shënime, ose mbajmë shënime dhe në mbajtjen e këtyre shënimeve ne mund të tregojmë racional duke përdorur tabela, duke përdorur grafik të ndryshëm e tjerë. Së treti, dallojmë argumentet. Argumentet në atë që ne kemi dëgjuar nga folësi. Së katërti, ndërhyjmë me pyetje në momentin e përshtatshëm. Ndërhyrja me pyetje në momentin e përshtatshëm do thotë që nuk mund të ndërhyjmë në një moment të gabuar kur folosi po flet. Pse? Sepse nëse ne duam të bëjmë një dëgjim aktiv, të efektshëm, sa më të mirë, duhet t'i lëmë radhë dhënësit të mesazhit, të mos e ndërpresim atë dhe të kapim thelbin e asaj që ai po thotë. Tjetër, të mbajmë shënimet, gjë për të cilën unë fola edhe më sipër. Mbajtja e shënimeve duhet teksuar na e lehtëson punën më pas me materialin që ne kemi dëgjuar. Këto ishin disa sjellje dhe veprime gjatë procesit ose para procesit të dëgjuarit. Po pas të dëgjuarit, procesi pas dëgjimit është një proces reflektimi rreth materialit që ne kemi dëgjuar nga folosi, një audioje e tjerë e tjerë. Çfarë bëjmë pas të dëgjuarit? Reflektojmë rreth materialit, duke e verifikuar, duke parë çështjet më kryesore të këtij materiali, të përmbajtjes së materialit. Së dyti, vlerësojmë këtë material duke bërë pyetje. Pyetjet tona tregojnë në një farë mënyrë dhe sa ne kemi kuptuar materialin. Si ne kemi kuptuar materialin. Së fundi, e organizojmë informacionin duke e dëgjuar atë në bazë të shënimeve. Pra, folëm sot për procesin e të dëgjuarit, i cili, si që theksuam, nuk është thjesht të dëgjojmë tinguj, fjalë, për është një proces i gjerë, i komunikimit, i vlerësimit, i dëgjimit të një materiali. Kur një i dëgjuar është efektiv, kur procesi i të dëgjuarit është efektiv? Për të qenë efektiv, ne nuk do të shohim thjesht një proces, por do të shohim si një teknik komunikimi, në përmjet të cilës, dëgjuesi reagon ndaj asaj që ka thënë folsi, duke përmbledhur, duke pyetur, duke argumentuar e tjerë. Dëgjuesi i mirë, si duket, dëgjuesi i mirë demonstron ose shenja verbale ose shenja jo verbale. Verbale, kur pyet, kur përmbledh, argumenton e tjerë e tjerë. Jo verbale, kur ai pulit syt, na buzëqesh, na ndjek gjatë gjithë kohës me sy e kështu me radhë. Një ndër veprimet më të rëndësishme gjatë të dëgjuarit, thamë që është mbajtja e shënimeve. Mbajtja e shënimeve është një proces që ecën ose një veprim që ecën paralelisht me të dëgjuarin. Këto ishin disa njohuri rreth të dëgjuarit si një proces i rëndësishëm në komunikimin ton të përditshëm. Mirupafshim orën tjetër.